Djerë thorës 15:30 në stacionin policor në Gostivar, 27-vjeçari AP nga Gostivari ka denoncuar se në apartamentin e kushërive të tij që gjendet në rrugën Goce Delçef në Gostivar, në vaskën e banjos ka gjetur të vdekur kushëririn e tij 26-vjeçarin me iniciale VP. Supozohet se ai kishte ndruar jetën nga goditja e energjisë elektrike pasi që pranë tij është gjetur një tharse flokësh, e cila ka qenë e kyçur në rrymë. Nga anë e mjeku të ndimës, emergjente në orën 15:45, është konstatuar vdekje e ti. Pas kryerjes e ekspertizës me urdhër të prokurorit publik, trupi i të ndjerit është marrë për obduksion, për të vërtetuar shkaqjet e vdekjes, njofton Ministria e Punëve të Brendshme. Jo zyrtarisht mësohet se prindërit e të ndjerit kishin qenë në pushim, ndërkaq me që nuk ishin arritur të bini në kontakt me të, kishin kërkuar nga kushëriri i tij të shkonte në shtëpi dhe të shihte se ç'po ndodhte.